Mirë mbrëma për gjithë juve shikues të ndëruar, po ndiqni edicionin e Informativ Focus. Bash do të njihemi me ngjarjet kryesore të ditës, pa ndërkohë po e nisim me kryetitujt. Kishte pritur drejtësi për të birin prej vitësh, baba i Triumf Frinzës shpreson se me arrestimin e Ilir Abdullahut do t'i hapet rruga e dënimit të dyshuarve. Thotë se Liza e kishte përndjekur Triumfin për ta vrarë. Deklaron se në vazhdimsi familjarët ndihen të kërcënuar. Mbahet takimi informal i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama me krerët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, mungon i pari i ekzekutivit kosovar Albin Kurti, ky merr pjesë në një aktivitet tjetër në Greqi. Aty flet për filozofi nga opozita e quajnë lajm të keq mos pjesëmarrjen e tij. Komuna e Drenasit lidh kontratë me një kompani për të ofruar shërbime mjekësore në për shtëpi. Ata do duhet të angazhohen për 12 orë për t'ju dalë në ndihmë banorëve. Mirë po kjo orar nuk po respektohet nga komuna sqarojnë procedurat për termen. Një numër i madh i pacientëve kërkojnë ndihmë në qendrën e mjekësisë familjare në fshatin Bardhosh. Prandaj këtu do të shtohet edhe një shërbim tjetër. Ky institucion shëndetësor do të ofrojë edhe analiza laboratorike. Qytetarët e mirëpresin. Banorët e fshatit Pollush të Drenasit që nga pas lufta nuk kanë ujë të pijes, detyrohen të ecin 5 kilometra për t'i mbushur bidonët. Kërkojnë zgjidhje nga komuna. Bau bau. Festojmë një lindjen e 14 dhe hapjen e pikës më të rinë në qendër të pijes. Hapja me datën 14 korrik, ora 11. Ju mirëpresim. Bau Market. Bau Sham. Një shërbim shëndetësor do t'u ofrohet banorëve të Bardhoshit nga shtatori. Pacientët e shumë që kërkojnë çdo ditë ndihmë në qendrën e mjekësisë familjare në këtë fshat do të kenë mundësi t'i kryen edhe analizat laboratorike. Është pacienti 70 që kërkoi shërbime mjekësore brenda 6 orëve. Kaq është mesatarja pacientëve në qendrën e mjekësisë familjare në fshatin Bardhosh në Prishtinë. E me këtë rritje të numrit të pacientëve do të shtohen edhe shërbimet mjekësore. Nga muaji shtator këtu do të shtohet edhe laboratori për analiza. E kjo po mirë pritet nga qytetarët. Unë do të më shkuat shpesh këjte, për më lëgu me i ba analizat me i shkuat. Me ma bo këto të syshtë ma mire, se këto kom shpinë ma nga tafër. Këto ve marë ozimin, shkaj atje i bëj, edhe atje më pritin mirë bëllë, po me konë që tu i bëj ma që mirë. Syshtë ma më njeri smut me shku më shëtit atje, ja, ma mirë që tu e ki. Sa ka qeni nevojshëm kjo laborator, e tregon doktoresha Kimete Miftari Jashari. Kemi në raste akute me në abdomen akuta dishka, atëherë nive na ndihmon shumë laboratori me qenë, është e nevojshme, spoku një hemogram, shpejt me bon shpejtësi, gjithashtu është ankesat janë nga personat që janë në moshë të shtymë, ata e kanë të vështirë pak të shkojnë në qendra tjera. Për shkak të rritjes së numrit të banorëve në këtë fshat, drejtoria e shëndetësisë ka pranuar kërkesa për shërbimet mjekësore. Dhe me kërkesë tyre, domthonë e kemi aprovuar dhe kemi rritur shërbimin atje, kemi bërë 12 orë, vendosur pajisje për laborator dhe besoj që shumë shpejt do të kemi edhe shërbimin laboratorike për këto zona, domthonë apo fshatat të Prishtinës, me qëllim që qytetarët prej Bardhoshit dhe fshatat përreshtme të marrin për një analizë thjesht në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Gjatë këti viti, Komuna Prishtinës ka rinovuar në 5 qendrat të mjekësisë familjare. Kërkesat për trajtim mjekësor janë shtuar veçmas gjatë këtyre ditve me ngritjen e temperaturave në vend. Për t'i evituar të lashet, Ministria e Shëndetësisë sot bëri thirrje që të evitohet dalja jashtë nga ora 10 deri në orën 17. Ndërka qytetarët e Prishtinës po kërkojnë masa shtesë për t'u freskuar. Si rol herë në mesdit, sheshi në kryeqytet është i zbrazët. E ata që po e frekuentojnë këto ambiente, po e ndjekin hijet. Temperaturat e larta në Kosovë po amundsojnë qarkullimin normal qytetarve. Madje, këta po kërkojnë vendosin e cisternave me ujë për t'u freskuar. Për një cistern ka nevoj, sidomos në vapën e mave. E një qytetar tjetër thotë se ky veprim do të duhet të trajtohej me prioritet. Shumë rrëve, pili qëta që është rrasë rëgjan më konë. E o zakfirësat edhe një qërsejnë ujgjë më në paslimi, u bënja paslimi që është.
të loshet shëndetësore janë të pa evitueshme në ditë të tila, prandaj e nevojshme, po konsiderohet edhe prezenca e një autoambulance. Këtu i bje njërit fiturit ku mpohet x njësi, të e cirkuash kërëro. Por krejt këtu temperaturat të lorta i ka zën pa përgaditur zyrtarët e komunës. Ndonë se është mesi korrikut, drejtori Lulzim Fushtica thot se komuna është në fazën hartuese të planit se ku do të vendosen cisternat e ujit. Do të shikojmë se ku do të vendosen dhe si do të jetë rori tyne. Jemi duke përpilu edhe planin me drejtorinë shëndetësisë që është përgjecë saj përket aspektit shëndetësor në këtë rast. Pra, nëse do të qitë nevoja që të kemi edhe prezencë shtuar edhe të autoambulancave edhe të cisternave me ujë në kryqytetin e pjesë tjera të kryqytetit, ne do të vendosim sipas kërkesës së sonë. Kurse Ministria Shëndetësisë ka kërkuar që për shkak të temperaturave të larta të evitohet qëndrimi jashtë nga ora 10 deri në orën 17. Një marrëveshje nënshkruar me një kompani private ju siguron qytetarëve të Drenasit shërbime shëndetësore në shtëpi. Për këtë ata duhet të bëjnë termin paraprakisht. Megjithatë qytetarët po ankohen se orari i angazhimit të stafit shëndetësor nuk po respektohet. Ka dy vite që Komuna e Drenasit dhe Kompania Kosova Met kanë nënshkruar këtë kontrat. Aty parashihet që qytetarët e Komunës së Drenasit të marrin kujdes shëndetësor dhe ambulator shtëpiak. Në kontratën që e ka siguruar të shtatë theksohet që këto shërbime kompania në fjalë duhet t'i kryesh çdo ditë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 20. Megjithatë banorët e Drenasit po ankohen që ky orar nuk po respektohet nga kompania. Këtë e ka vërtetuar të hënën edhe televizioni. Komfirte Kosova Met. Kështët, e kom prindim pak pa qafa, kishim ujtë marrë me kontrolu? Jo, për sa gjuveq, për nesër po. Do me thonë, sa s'ka mundësia? Jo, vala, sa gjuveq, se kemë rase. Apo, apo? Që kena mi prytë. A, e më falë, a është orari dheri në tëtë? Po, të në tëtë është, po, ma kemë rase, të në tëtë mi kryu, ato rase, apo mujna mi përfundu që ato që i kemë dita, ja. Për krejt këtë situatë, një sharrim të hënën e ka dhënë edhe drejtori i qendrës së mjekësisë familjare në Drenas, Ismet Bogiçi, një herësh edhe menaxheri i kontratës. Këta thonë që për shkak të mbingarkesës duhet të bërë termini paraprakisht. Ata kanë me operuar në territorin e komunës Drenasit. E kanë një vetur në teren deolin para ditë 2 mjek edhe 2 infermier ose 3 pasi shkosht, një është koordinator që rrit me menaxhuesin të hotën. Sigurisht për shkak se nuk lajmëruan për shkak se nuk mund me post çasje, ndoshta është ndarkesa. Bogiçi ka edhe një mesazh për qytetarët. Pacientët ndoshta kanë e di që kanë kërkesa edhe nevoja për mi kry vizitat sa më herët edhe më mirë, mirë po ekipi s'mundet me arrit. Domethënë gjitha mi kry të njëjtën. Për ata kanë bënë një koordinim, mirë po mund me thirr numrat, me caktu kohën një ditë për para, nëse është rast urgent, s'ko nevoj me thirë paliativin, është. Pavarësisht që në kontrat shkruan se duhet të jenë 5 mjek, televizioni ka mësuar se aktualisht në këtë kompani janë angazhuar vetëm 4. Po ashtu kjo kompani nuk ka asnjë pajisje për ta kryer shërbimin e ultrazërit, gjë që specifikohet në kontrat. Kompania Kosova Med është kontraktuar për një periudhë 3 vjeçare me këtë detyrë, kurse vlera kontratës ka shifrën e rreth 270.000 eurove. Mungesë të ujit të pijes që nga pas lufta kanë në fshatin Pollush të Drenasit. Ata detyrohen të kalojnë 5 kilometra për t'u furnizuar me ujë. E kjo gjendje po i shqetëson banorët të cilët kërkuan ndihmë nga komuna. Problemin me ujin e pijshëm e kanë të vazhdueshëm. Banorët e fshatit Pollush në komunën e Drenasit atë po e sigurojnë duke kaluar 5 kilometra larg vend banimit të tyre. 350 shtëpive që kanë mbetur pa ujë nuk po ndihmon as komuna e Drenasit. Ujë katastrofë. Kanalizimi me tokë, banorët e tij ka prish, fëmijë janë në shkollë, s'kan me s'kan me pi ujë, e morën kanë ishi shpikt ujët, na morëm 6-7 kilometra mbojna ujë. Komuna, që si ja ka nisi shola më ledhë manë, në një mëna i sanë, se dhe në ishtu që 20 e so vjetë, pa që. E një banor që merret me kultivimin e domateve tregon më shumë për dëmet e mëdha që ju shkaktohen nga kjo mungesë. Problemin kryesor e kem ujin. Investime bojnë shumë rëmence në ujë, po ujë delë ose të keqë ose heqë. Veç si vjetë 11.000 euro shpenzime në ujë, prapë se prapë ujë nuk është i mirë.
si që po të dhe vetë në fotografi, deluit me në zalë që nuk mund shfrytëzohet asë në sistem të itjes e blokën, asë nuk kemë në aparatur që e filtran. Ndërka shkretari Pëllushës Armendi Stogu tha se një prej arsyeve kryesore, pse banorët po e braktisin fshatin, është problemi i ujit. Televizionit të shtat ka provuar të kontaktoj drejtorin e shërbimeve publike në komunën e Drenasit, mirë po ai nuk ishte i qasëm gjatë së hënës. Ndrojim tim, baba i Triumfrizës ka vite që po pret drejtësi për të birin e vrarë. Kjo po i duket më e mundshme që nga dita e djeshme kur u arestua Ilir Abdullahu, i dyshuari për përfshirje në vrasjen e ish-policit. Ai thotë se i arestuari i njohur me novkën Liza e kishte ndjekur për ta vrarë Triumfin. Për gjatë 16 viteve kërkon drejtësi për djalin e tij. Animse një mush të shtyrë, babai Triumfrizës thotë se nuk do të ndale derisa të përfshihet në vrasjen e zyrtarit policor të marrin dënimin e merituar. E një lajm të ri në këtë proces, shef qetëriza mori në mbrëmjen e së dielës, ku informua se policia ka arrestuar dhe një të dyshuar për përfshihet në vrasje. 76 vjeçari shprehet optimist se drejtësia do të triumfojë kësaj radhe. Unë besoj se do të dënohet sipas ligjit. Po ndryshe është strumullari krejt këne zezave dhe vrasjes Triumfrizës është endërës të kiraqa. Ata pa thonë zitës, po në popullë thonë ma i keqë është zitësi se sa vrasësi. Ilir Abdullahu në Riza thotë se ka njërë mëse mirë i djali ti Triumfi, pasi si pasi ka qeni përndjekur nga aje grupi që bashkëpunante. Djali me një e fort mirë sepse për 2 vjetë, është rasit Swiss Casinos, këta e kanë ndjekë për me vra Triumfin vazhdimisht me automjete, me skutera, ka do që është silë në për Kosovë e kanë përcilë. Kjo thotë se dhe në ditën kritike, Liza ka qenë armatuse me armë të gjatë, por që 16 vite u ka ikur organeve të rendit. Edhe pse kanë kaluar shumë vite nga i rast, krye familjari thotë se akoma janë të kërcënuar. Na vazhdimisht kemi probleme në forma të ndryshme, por na nuk friksohemi. Edhe djali shkon punë me përcjellje. E me në forma të ndryshme, domethënë djali është në... Qysh me përcjellje pas? Pe kujt përcjellje? Po i ka do përcjellje vetë. Ska çare pa shku qashtu. Edhe është i kujdesshëm. Ilir Abdullahu, i njohur me novkën Liza, u arrestua të diele në Batllav dhe i njëjti me urdhët të prokurorit është dërguar në mbajtje për 48 orë. Me drejtësinë po përballen edhe ishkrerët e ushtrisë qilimtare të Kosovës, atje në cilësinë e dëshmitarit, sot vazhdoi fjalën e tij ish-komandanti Rustem Mustafa. Ai tha se shumica antarëve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s kishin qëndruar jashtë vendit në luftë. Pes ish komandant të UÇK-s qenë prezent edhe njëherë në gjykatore. Katër prej tyre të akuzuar e njësi dëshmitar u paraqetën pra trupi gjykues. Dëshminë e tij për ditë të tëra po e vazhdon Rustem Mustafa, i cili gjatë së hënës u marrë në pyetje nga mbrojtja ish krevrë të UÇK-s. Ishte avokati Kadreveselit, ai cili nisi pyetjet për komandant Remin. Ben Emerson e pyeti atë për vërtetësinë e deklaratës së tij për veprimtarinë e ish krevrë të UÇK-s. A ishit në djeni gjatë asoj kohë se disa nga antarët të shtabit të përgjithshëm përveç Azem Syljes qëndronin jashtë Kosovës gjatë pjesës më të madhe të konfliktit. Mustafa pa menduar dyherë e pohaj atë. Po pas kohë kanë mujtë me qenë atë tjertë, por ka shumë si Adem Grabovë të përshamë, ma shumë tha që Kadhe Veseli, Gjavit Haliti, Azem Syljëta, më shumë janë jashtë vendi sësa mrenda. Pyetje për Remin kishte edhe mbrojtja Jakub Krasniqit. Zoti Krasniqi njihet si intelektual i madh i Ligjës Kombëtare Shqiptare në Kosovë. Ka qenë mësues, ka qenë edhe aktivist politik. Është drejt të themi se zotri Krasniqi është një person i respektuar në Kosovë? Ma thonë që është prej figurave më të respektuara në Republikën e Kosovës. Avokati Alagendra interesim shprehje dhe për vendodhjen e Krasniqit gjatë kohës së bombardimeve. Gjatë mesit të marsit të 99-ës, më konkretisht më 19 mars 1999, Krasniqi shkoi në Tiranë dhe nuk ishte në Kosovë? Po, këtë kohë e dim.
Gjatë bombardimeve ashtu është në Tiranë. Pyetjet për Rustem Mustafën i përfundojnë mbrojtja Thaçit, Veselit dhe Krasniqit, ndërsa jo Recep Selimit ka deklaruar se nuk ka të tilla. Jashtë vendit ishte edhe kryeministri Albin Kurti sot. Por për dallim nga liderët e tjerë të Ballkanit Perëndimor, ky nuk ishte në Shqipëri, aty ku mbajt një takim para prirës informal i procesit të Berlinit. Në vend të kësaj ngjarjeje, Kurti shkoi në Greqi, atje ku diskutoi për filozofi. Në këtë ishull të bukur grek, çdo vetë mblidhen mendimtarët e botës. Edhe si vjetën në krejtë Greqis, politikan e akademik, umblodhen në simpoziumin e themeluar nga ish kryeministri grek, George Papandreou, ku kryesisht flitet për filozofin e që si vjet tema është qëfar bote është ajo e vitit 2030. Mes të praneshmeve është edhe kryeministri Kosovës, Albin Kurti. Pjesmarrja në këtë ngjarje ishte zgjedhja e të parit të qeverisë ka shi një takimi që umbajt këtë të hënë në Tiranë. Edi Rama mblodhi liderët e Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues evropian në një mbledhje jo formale. Vendimin që Kurti mori e publikoi dhe arsyetoi zëdhënësi i qeverisë për parim kryeziu. Ndërkohë media shqiptare raportuan se në këtë takim Kosova do të përfaqësohej nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Nga po të njëjtat mjete informimi u bë ditur se numri 2 i qeverisë së Kosovës nuk mund të merr pjesë për arsye se niveli i tij është dytësor dhe se dosja takimit do t'i dërgohet direkt Albin Kurtit. Por këtë e mohoi Klisman Kadiu, këshilltari për media i zëvendës kryeministrit Bislimi, i cili tha se raportimet për pjesëmarrjen e tij nuk ishin të vërteta. Pa pjesëmarrjen e Kosovës në ambientet e vilës 30, arritën kryeministja serbe Ana Brnabić, si dhe kryetarja këshillit të ministrave të Bosnjës-Hercegovinës, Borjana Kristo. Pak minuta më vonë, në përcjellje të policisë, këtu arriti edhe kryeministri në detyrë i Malit të Zi, Dritan Abazovic, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, si dhe komisioneri për fqinjesi dhe zgjerimin në BE. Brenda këtyre mureve do të diskutohet rreth procesit të Berlinit dhe samitit të radhës që është planifikuar të mbahet në mes të tetorit në Tiranë, pjesë e së cilës sipas konfirmimit të kryeziut do të jetë edhe Kurti. Në këtë takim jo formal, u debatua për të gjitha projektet që do të financohen në kuadër të këtij procesi. Liderët e vendeve të Ballkanit diskutuan se cilat janë projektet më prioritare për rajonin e që do të duhet të mbështeten. Pas 3 orësh e gjysmë takimi përfundoi. Për atë që ka u diskutua brenda vilës për mes një konference për media, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dha detaje. Një plan i rimbështetje ekonomike, financiare dhe ekonomike për Ballkanin Perëndimor është duke u përgatitur. Dhe për këtë ne ishim sot me komisionerin për të diskutuar, për të konsultuar, për të ndarë opinione, për se si nga njëra anë vendet e Ballkanit Perëndimor mund të mbështeten më shumë financiarisht dhe përse si nga ana tjetër vendet e Ballkanit Perëndimor mund t'ju hapen disa shtigje pushave edhe koment nuk pati për mungesën e homologut kosovar. Nuk shoh asnjë interes sepse ishin të gjithë ftuar edhe kush desh i erdhi, kush mundi të erdhi. Nga opozita në vend, kanë kritikuar kryeministrin Albin Kurti për mos pjesëmarrje në këtë ngjarje. Të parës së shtetit, Vjosa Osmanit nuk i ka shkuar akoma ligji për pakën minimale për analizim. Deri në dekretimin e tij janë disa procedura, mirë po nga opozita po e kundërshtojnë atë, duke deklaruar se qëllimi vetëm ishte largimi veteranëve nga nisma ligjore. Me minimumin e votave u votua ligji për pagën minimale, pas një dite të ngarkuare të dhunshme në kuvendin e Kosovës, deputetet e partisë në pushtet e miratuan në lexim të dytë projekt ligjin për pagën minimale. E prej të premtes, ky dokument ende nuk ka arritur në duart e Vjosa Osmanit, kështu konfirmuan nga presidenca përmes një përgjigje me shkrim këtë të hënë, derisa kjo procedur të përfundohet e ligji të hyjë në fuqi, janë partit opozitare që kundërshtojnë sojnë votimin e ti. Nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, insistojnë se votimi i këti projekt ligji kishte qëllim largimin e veteranve. Propaga minimale është dasht me qenë 400 euro atë sa kërkuar Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Dhe ky ligj e ka pasë vetëm një qëllim,
me marginalizu dhe me largu një kategori shumë të rëndësishme, atë veteranët ushtrisë shtimtare të Kosovës, dhe po ashtu një kategori tjerë të paraplegjikëve. Por cilat janë procedurat që i japin fuqi të plot këtij ligji? Departamenti ose zyra ligjore e presidentes e merr të njëjtin ligj e analizon, i shqyrton gjitha mundësitë që i njëjti ligj a bie ndesh apo a shkel, bie ndesh me ndonjë ligj tjetër, dispozitën ndonjë ligj tjetër apo bie ndesh me kushtetutën e Republikës së Kosovës, dhe pas analizimit e kësaj, atër i njëjti ligj i dërgohet presidentes në zyrën. Tutje juristi Anton Recaj pohon se edhe nëse ligji dekretohet, ati mund t'i kontestohet kushtetueshmëria. Presidentja ka të drejtë që të njëjtë ligj të adresojnë me gjykatën kushtetuese, njërë që ta merë aprovimin final nga i njëjti institucion për kushtetueshmërin e ati ligji. Përkos presidentes, natyrisht që të njëjtën të drejtë kanë edhe deputetet e kuvendit, këtë rast opozita. Ligji për pagën minimale cakton pagën më të ulët në vendin tonë në vlerë prej 264 euro, por në të nuk përfshihet edhe kategoria veteranëve të luftës së UÇK-s. Shikues të nderuar, kemi arritur kështu në pjesën e dytë të fokusit, bashkë do të njemi edhe me disa ngjarje të tjera, veçojmë dy nga to. Jetra artist amerikan pritet të vinë në Kosovë pas marrëveshjes mes Ramës e Hovenier, performoi në qytete të ndryshme. Lionel Messi prezantohet si futbollisti më i ri i skuadrës së Inter Miamit. Adresat e tyre të banimit po fshihen. Kështu po deklarojnë banorët e Luginës, të cilët sot përmes protestës para qeverisë së Kosovës kanë shprehur paknaqësitë e tyre. Ata madje kanë kërkuar nga ekzekutivi kosovar që të jetë më aktiv në adresimin e problemeve të tyre. Djetra prej tyre jetojnë prej vitesh në këtë zonë. Mirë po, vendodhja e shqiptarëve në Luginën e Preshevës nuk po figuron në dokumentacione. Kjo pasi që adresat e banimit po fshihen, kësisoj atyre u pamundësohet pajisja me kartel të identifikimit. Kjo çështje i bashkoi djetra shqiptar të cilët këtë të hënë, shqetësimet e tyre i adresuan përmes një proteste të mbajtur para qeverisë së Kosovës. Ne sot këtu kemi dalë që një zërit të fuqishëm të themi Serbisë, që popullata shqiptare në Preshevë, Bujanës, Madvegjë dhe Sanxhak, që unihet e drejta e vetë që u i garanton kuventa ndërkombëtare e të drejtat njerëzore. Preka i madje për këtë kërcënim që tashmë ju është kanosur ka kritikuar qeverinë. Serbia po kërkon të drejtat për serbët që janë tuaj në Kosovë, edhe pse kanë të drejta më shumë se edhe ne vetë shqiptarët. Kurse shqiptarëve në trojet e veta që kanë mbetur në Serbi nuk jap asnjë të drejtë. Por cila është pjesa më e rrezikuar me masat administrative? E para, Republika e Serbisë duhet të ndërprej pasivizimin e adresave të shqiptarëve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovësit me një herë. E dyta, të anuloj të gjitha vendimet e lëshuara për pasivizimin e adresave të banorëve shqiptarë. Ndërkaq, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat Shqiptar në Malishev, Cindisku, ka një kërkesë. Edhe nëse krijohet një asociacion për serbet në Kosovë, kërkojmë që të krijohet një asociacion edhe për shqiptarët në Luginën e Preshevës. Kjo është e drejtë ligjore dhe me norma ndërkombëtare. Ata po kërkojnë anulimin e vendimit të lëshuar e përkraje nga bashkësia ndërkombëtare. Djetra artist nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të zbarkojnë në qytetet të ndryshme të Kosovës së shpejti. Kjo pas një marrëveshje të arritur mes kryetarit të Prishtinës Përparim Rama dhe ambasadorit Amerikan Jeffrey Hovenier. Tre nënshkrime të ndryshme për qëllimin e njëjtë. Marrëveshja në mes kryetarit të komunës së Prishtinës Përparim Rama, ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenier dhe organizatës qeveritare Autostrada Bienale do të sjellë në Kosovë artistët amerikan. Djetra prej tyre do të performojnë në Prishtinë, Prizren dhe Mitrovicë.
Do të bim artist të mirë njohur amerikan, të cilët do të jenë të ekspozuar këtu në kryeqytet, duke i falendëruar tash edhe intervenimeve fantastike që po i bën Autostrada Biennale në Tulltore. Ambasadori i SBA-s, Jeffrey Havenier, dha më shumë detaje për qëndrimin artisteve amerikan në Kosovë. Këtë artist vinë nga anë të ndryshme të SBA-s dhe me vete sjellin një larmi të gjerë të prejardhjes, mediumit po ashtu edhe këndvështrimeve artistike, gjatë shpresës atij arti të tyre. Gjatë qëndrimit të tyre në Kosovë, këtë artist do të krijojnë dhe do të ekspozojnë veprat e tyre. Prandaj e mirëpresme padurim këtë sinergji të ndjenjave amerikane dhe ndjenjave kosovare. Ata do të angazhohen në tërë vendin, jo vetëm në Prishtinë, por do të shkojnë edhe në Prizren dhe Mitrovicë. Drejtori i organizatës joqeveritare Autostrada Biennale, Leutrem Fishekqiu, tregoi ndikimin e projektit tek të rinjët. Përmes një hapësire prodhuese dhe edukative, të kemi projekte më afatgjate për kontribim të shkatësimit të trive, e cila pastaj po përkthehet edhe në jo vetëm në kontribim në shoqëri dhe përmes kulturës, por edhe në aspektin ekonomik. Krahas këtyre të tre folësit nënvizuan rëndësinë e thellimit të bashkëpunimit për artin dhe kulturën në Prishtinë. Shikues të nderuar, ky ishte edhe lajmi i fundit për këtë edicion informativ. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht në kohë reale i gjeni edhe në portalin gazetaexpress.com. Unë ju falenderoj juve për vëmendje, natën e mirë dhe miropafshim.